Reparti special RNA, FNSH, Policia Rugore, Antiterori dhe Shërbimet Sekrete Izraelite do të angazhohen për mbarvajtjen e ndeshjes mes Shqipërisë dhe Izraelit në Elbasan. Prej ditës së njëjtë, policia ka marrë masa ekstreme për të garantuar sigurinë e ekipit izraelit, sidomos pas informacioneve se grupet e ISIS do të sulmoni në kohën që do të zhvillohet ndeshja. Policia ka angazhuar më shumë se 2000 efektiv vetëm në Elbasan, ndërkohë që Garda e Republikës ruan hotelin ku po qëndron ekipi izraelit. Sipas policisë së shtetit, do të bëhet kontrolli fizik i të gjithë tifozëve përpara se të hyjnë në stadium. Tifozët që kanë bler bileta për të ndjekur në stadium këtë ndeshje duhet të paraqiten 4 orë përpara fillimit të saj me qëllim shmangjen e radhve dhe konfuzionit gjatë check-init të biletës. Tifozët nuk do të lejohen të mbajnë me vete gjatë hyrjes për në stadium moneda metalike, çelca, fishe gzjare, kapsola, flakan, flamuj me shkopin, shishe uj me tab, si dhe çadra, por vetëm mbulesa prej plasmasi në rast se bie shi. Nuk do të lejohen të futen në stadium banderola me parula raciste dhe politike. Të gjitha parkimet për stadiumit, si dhe anës rrugës kryesore në qytetin Elbasanit, do të boshatisen. Gjithashtu, do të mbyllen të gjitha lokalet për stadiumit 8 orë për para fillimit të aktivitetit. Ndërkohë, përfaqësuesi i Federatës Shqiptare të Futbollit, Tritan Kokona, u shpreh se nuk ka masa të shtuara nga policia, por vetëm kontrolle rutinë. Ai tha se po bëhet konvertimi i të gjitha biletave. Vazhdon shitja e biletave normalisht, vazhdon konvertimi i biletave normalisht, gjithçka po shkon sipas parametrave të parashikuar prej nesh. Asgjë nuk është për tu shqetësuar. Mendoj që gjithçka shkon normalisht, nuk do të ketë regjime kaq të problematike të policisë.